Ndryshimet e njëanshme kushtetuese për listat dhe koalicionet parazgjedhore, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu i cilson të turpshme dhe ignorante, të cilat tha ai nuk kanë ndodhur as në Rusi. Por përballë vendimit të Partisë Socialiste për t'i pamundësuar opozitës garimin në koalicion, ai kërkoi Partisë Demokratike si forcë që udhëheq opozitën të dalë nga debatet teknike dhe të angazhohet në një debat të gjerë me qytetarët për t'i garantuar ata se do ketë ndryshim e jo thjesht rotacion politik. Duke dal jashtë kuadrit të diskutimeve teknike, të cilët i duhen lënë teknike në përpara Këshillit Politik, pra me qytetarët, për të krijuar një bindje dhe një besim që jo vetëm kjo qeverisje është e keqe, por gjërat mund ndryshojnë për mirë, erdhi me faktorin ndërkombëtar për ndërtuar partneritet për atë çka do të vinë nesër, por sidomos për të frenuar këtë rrëshqitje tërsisht dhe qorrolepsje ja çdo lloj interesi të qytetarëve shqiptar, demokracisë shqiptare. Opozita ende nuk e ka një formulë konkrete se si do të paraqitet para qytetarëve në qoftë se hiqen koalicionet, por për Mediun më e rëndësishme se kjo është një platformë e qartë bashkëpunimi, ku vlerësojnë konkretisht kontributet dhe ku shmangen pazaret. Duke vlerësuar kontributet dhe peshën e gjithë secili subjekt politik apo individ të vlefshëm që jep vlerë shtesë kësaj marrëdhënie politike në shërbim të interesave të vendit. Për kryetarin e Republikanëve, e djatha duhet të kapitalizojë të gjithë historikun e saj pozitiv. E djatha shqiptare ka një histori politike në këto 30 vite shumë herë më suksesshme se majta. Në hapjen e Shqipërisë drejt procesit demokratike, në afrimin me komunitetin ndërkombëtar, hapjen ndërkombëtare, në antarësimin e Shqipërisë NATO, në liberalizimin e vizave, proceset afrimit me Bashkimin Evropian, të cilat janë frenuar pothuajse tërsisht gjatë kohës qeverisës Edi Ramës. Mediu tha se duhet të vendoset një dialog me ndërkombëtarët për rrezikun që i ka nosë demokracisë, pasi siç tha ai, Rama nuk do të heqë dorë nga shkatërrimi i procesit zgjedhor. Këtë sipas tij kryeministri e ka nisur me manipulim të listave zgjedhore, përdorimin e aseteve shtetërore, tentativën për të bler faktorët opozitar dhe bashkëpunimin me Krimin.